Mbrëmje në sejndës është zhvilluar takimi 4 i vlefshëm për kupën e Republikës dhe Uta Basket Vllaznia. Ndeshja është shoqëruar nga një rivalitet i fortë sportiv. Skuadra e Vllaznisë tregon gjatë këtij takimi që është në rritje dhe përmban mjaft potenciale dhe cilësi sportive. Ekipi Shkodran u drejtua me kompetencë nga zëvendës trajneri Bërdica, i cili më herët ka qenë edhe lojtar i kësaj skuadre. Djemtë e Detit gjatë pjesës së parë luajtën me gabime dhe nuk e gjetën gjuhën e bashkëpunimit me njëri tjetrin. Por në pjesën e dytë, loja e Utës erdhi në ngritje dhe pavarësisht rivalitetit të fortë, ndeshja u mbyll me fitoren e Uta Basket me rezultatin 104-100. Pra, fazën e eliminatoreve, Uta Basket e mbylli me 4 fitore dhe asnjë humbje. Ju urojmë ekipit të qytetit ton suksese në finalet për trofeun e Kupës së Republikës.